Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhët. Përsëri jemi sot së bashku edhe për një tjetër recetë. Të gjithë po kërkoni ide sa më të lehta, më të shpejta për t'i gatuar, pasi shumica nga ne jemi të zënë edhe me punë dhe na duhen ide të ndryshme për drekë ose darkë të shpejtë, të thjeshtë, por e cila të jetë edhe e shijshme. Sot po përgatisim një recetë të tillë. Ju sugjeroj të gjithëve që ta provoni, sepse jam e sigurt që do t'ju pëlqejë shumë edhe shija. Pa humbur kohë, vazhdojmë me përgatitjen e kësaj recete. Fillimisht, në një tenxhere pak më të madhe kam shtuar ujë kam shtuar diku deri në gjys, dhe tani në tenxhere do të shtoj edhe pak kryp. E vendosim tani në zjarr të lartë dhe presim derisa uji të merr val. Ndërkohë që presim që uji të merr val, do t'i bëjmë gati makaronat. Në total, unë do të përdor 300 gram makarona dhe unë kam zgjedhur që të përdor nga ky lloj makaronave, por ju mund të përdorni çfarë të lloji që ju gjenden në shtëpi. Dhe nëse juve nevojitet më tepër, mund ta dyfishoni masën e të recetës të cilën po e paraqes në këtë video. Dhe në momentin që uji fillon që të vlan, vazhdojmë që këtu t'i shtojmë makaronat. Vazhdojmë tani që t'i zjem makaronat në zjarr mesatar, dikon për 7 deri në 8 minuta. Pra makaronat nuk duhet që t'i zjem shumë që të na çullen, por thjesht duhet që të na mbesin al dente, sepse pastaj do t'i shtojmë ato në salcë, ku do të zihen edhe pak. Ndërkohë që makaronat zihen, ne vazhdojmë që ta përgatisim salcën. Në këtë mënyrë do ta shkurtojmë shumë punën dhe e gjithë dreka do të na bëhet gati në më pak se 10 minuta. Tani marrim një tigan tjetër, më të përshtatshëm për salcë, pak pra më të gjerë dhe më të thellë. Zakonisht në gatimet e mia unë preferoj që të përdor gjalp, por ju mund që ta përgatitni me vaj ose me margarin sipas shijeve të juaja. Në total, unë do të shtoj një lugë gjelle me gjalp. Tani te gjalpi i shkrir, vazhdojmë që ta shtojmë një qep të bërë në rinde. Vazhdojmë dhe e skuqim qepën për 2-3 minuta, derisa të sigurohemi që është fërguar mirë dhe është zbutur. Dhe tani këtu po e bëj gati pastën e domateve. Pasi shumica nga ju më keni pyetur për llojin e pastës të domates, cilën e përdor në gatimet e mia, zakonisht unë zgjedh këtë pastë të domateve, e cila shënon kështu domates salcës, pra është pak më e trashë se sa ato pastat e tjera. Dhe tani kanë arritur në të gjitha marketet më të mëdha. Mund ta gjeni edhe ju lirisht dhe ta përdorni në gatimet e juaja. Tani qepa është fërguar dhe është zbutur mjaftueshëm. Vazhdojmë që këtu ta shtojmë pastën e domateve. Përzijem mirë. Tani vazhdojmë që të shtojmë brenda 250 ml krem për kuzhinë pana ose hoplla. Gjithashtu te salca do të shtojmë 2 garuzhde si kjo me lëng nga pastat, pra ku janë duke u zier pastat. Shtojmë pak kryp, pak borzilok të thatë, nëse nuk keni, mund ta zëvendësoni edhe me majdanos të thatë. Përzijem mirë. Dhe tani vazhdojmë që brenda të shtojmë kashkavall. Dhe unë sot do të përdor kashkavallin nga Pënar, por llojin e kashkavallit të cilin e kam zgjedhur që ta përdor është cheddar. Mua më pëlqen më shumti shija e cheddarit, sidomos kur e përgatis në makarona dhe e kombinoj kështu si po e bëj sot me tuna. Në total do të përdorim 100 gram djath kashkavall. Vazhdojmë tani e hapim. Dhe unë tani e ndrova tenxherën dhe mora një më të madhe, sepse po më duke e vogël ajo ku po e përgatitja salcën, dhe tani po vazhdoj këtu që ta shtoj 100 gram kashkavall cheddar. Dhe për t'ia shtuar vlerat ushqyese dhe proteinat kësaj pjate, do të përdorim tuna. Unë po përdor tuna të konservuar dhe në total do të shtoj 300 gram. Ju mund shtoni më pak ose më shumë, ajo mbitet shija juaj. Tunën e kam pastruar nga yndyra dhe tani do të vazhdoj që ta shtoj këtu tek salca. Tani përzijem dhe rikthejm salcën në zjarr derisa kashkavalli të shkrihet.
dhe pasi të siguroheni që kashkavalli është shkrir këtu te salca, vazhdojmë që t'i shtojmë tani makaronat e ziera al dente. Makaronat i kam zier fix për 7 minuta dhe vazhdojmë tani që t'i shtojmë tek salca. Përzihem mirë dhe tani i rikthejmë në zjarr mesatar, vetëm edhe për 2-3 minuta tjera, derisa dhe makaronat të lidhen me salcën, të bëhen bashk dhe janë të gatshme për të vazhduar dhe për të shijuar. Dhe të dashur miq, në këto momente pastat janë gati. Do të vazhdojmë që t'i shërbejmë dhe t'i shijojmë. Me të vërtetë, këto pasta të mrekullueshme, të shpejta për t'i gatuar, të thjeshta, por me një shije të veçantë. Shpresoj që do t'i provoni edhe ju, dhe do ngjelni të kënaqur edhe nga shija e kësaj recite. Deri në video recitat e radhës, mbeteni të përshëndetur nga unë.